Përshëndetje të nderuar dashikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndvështrim. I ftuari mi radhës sot është Osman Metalla, kandidat i Partisë Demokratike për qarkun e Durrësit. Zoti Metalla, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Mirëse u gjeta dhe njëkohësisht duke qenë se është hera e parë në televizionin tuaj, dua t'i uroj sukses e këtij televizioni, i cili është një zëmër shumë për qytetarët e Durrësit. Ju falenderoj zoti Metalla. Atëherë do kaloj direkt tek pyetja e parë, duke qenë se janë ndezur tonet e fushatës, si e konsideroni? E konsideroni negativiste këtë fillim fushatë, duke pasur parasysh deklaratat nga të dyja kampet politike? Unë besoj se kjo është një fushatë e cila ka nisur, që është e vërteta, në atë, do të thoja, vazhdën e atij tensioni politik që kanë vazhduar në këto 4 vite. Nëse do të thonim është një fushatë negativiste apo fushatë pozitiviste, kjo varet nga këndvështrimi dhe nga filozofia e dy kambeve politike. Unë mendoj se Partia Demokratike nuk ka asnjë arsye që të zhvillojë një fushatë negativiste, pasi fushata e saj është krejtësisht e bazuar në atë çka kjo forcë politike ka bërë në këto 4 vite, në ato të reja që kjo forcë politike pra ka sjellë në të gjithë mandatin e saj të parë dhe të dytë. Dhe unë besoj se qytetarët shqiptarë sot janë mjaft koshient për ndryshimet që ka pësuar ky vend. Nëse do të flisnim për fushatën e opozitës, unë besoj se tashmë është e qartë, opozita ka 8 vite që bën fushatë negativiste, bën politikë negativiste, bën politikë bllokuese dhe sigurisht është rruga që e ka zgjedhur. Ne do të vazhdojmë rrugën tonë, do të vazhdojmë rrugën e ndryshimit, do të vazhdojmë të flasim, të komunikojmë me qytetarët shqiptar. Ky është qëllimi ynë, të flasim me qytetarët shqiptar. Ti themi atyre se çfarë ka bërë kjo forcë politike, Partia Demokratike, në këto 8 vite qeverisëse. Ti themi atyre që kur erdhëm në vitin 2005, ne e gjetëm këtë vend, një vend i cili ishte i kapur nga krimi organizuar, nga mafia, dhe vetëm në vitin 2006 ne arritëm që të nënshkruanim marrëveshjen më të madhe të këtyre viteve, marrëveshjen asociim stabilizimit, e cila ishte, do të thoja, themeli i të gjithë ardhmërisë politike, ekonomike, sociale të këtij vendi. Pasi, më njëherë, pas nënshkrimit të marrëveshjes së asociimit stabilizimit, ne arritëm që në sajt të reformave të ndërmarra të bëheshim vend antar i NATO-s. Antarësimi në NATO sigurisht ishte një pasaport tjetër sigurie për këtë vend, dhe më tej vazhdua me liberalizimin e vizave. Njëkohësisht qytetarët shqiptar kanë parë se si ky vend ka ndryshuar, se si infrastruktura e këtij vendi nga një vend pa rrugë, do të thoja, është bërë në një nga vendet me infrastrukturën më të mirë në rajon. Në vitin, po. Do doja që të ishim pak më konkret. Po. Ky është mandati i tretë, ju kandidoni për mandatin e tretë në qarkun e Durrësit. Kush janë problemet që vendohen dhe premtimet që vijnë nga Partia Demokratike? Unë do të thoja, spari, nëse do të flasim për qarkun e Durrësit, për qytetin e Durrësit, thoja që përsëri gjatë këtyre 8 viteve ka pasur ndryshime të jashtëzakonshme në këtë qark. Janë ndërtuar rreth 400 kilometra rrugë, janë investuar rreth 17 miliard lek për përmirësimin e infrastrukturës. Ka pasur një përmirësim të ndjeshëm në furnizimin e popullatës me ujë. Ka patur, do të thoja, një përmirësim të ndjeshëm për sa i përket turizmit. Ka pasur përmirësim të ndjeshëm për sa i përket shëndetësisë, pra me 10 qendra shëndetësore janë ndërtuar. Kemi mbi 10 shkolla të reja, të ndërtuara dhe të rikonstruktuara në qarkun e Durrësit. Sigurisht në 4 vitet e ardhshme, pra këto janë vetëm disa nga ato pak gjëra që unë përmenda në morinë atyre shumë gjërave që kanë ndryshuar në qarkun e Durrësit. Por sigurisht ne këtë fushat e kemi sigurisht. Pika jonë e fort është besimi që ne kemi krijuar tek qytetarët shqiptar. Në këto 8 vite ne kemi bërë premtime dhe kemi mbajtur të gjithë premtimet tona madhore. Dhe ne sigurisht në 4 vite që do vinë do të vazhdojmë të ndryshojmë këtë vend. Ne i premtojmë të gjithë qytetarëve të Durrësit se Durrësi është një nga, do të thoja, prioritetet, është një nga qarqet prioritare të qeverisë shqiptare. Ne, do të thënë, me mbas 23 qershorit, sigurisht ne do të fillojmë, do të vazhdojmë punën që kemi nisur dhe do të punojmë për hartimin e një strategjie zhvillimi të qarkut Durrësit, pra strategjinë e zhvillimit 2013-2017. Sigurisht ne do të vazhdojmë përmirësimin e infrastrukturës tërësore të qytetit Durrësit dhe të gjithë qarkut Durrësit. Në qoftë se sot furnizohen me ujë 24 orë vetëm 50.000 banor, me projektin e ri për 87 milion eurosh që është në
implementime sipër, pra është përgatitur projekti dhe fillon financimi së shpejti, gjithë qarku i Durrësit pra do të ketë furnizim me ujë 24 orë. Njëkohësisht do të vazhdohet më tej me përfundimin e të gjithë kanalizimeve të ujrave të ndotura. Ne sapo inauguruam një impiant shumë të rëndësishëm të përpunimit të ujrave të ndotura, i cili ndikon në pastrimin, do të thoja, edhe të bregdetit të plazhit Durrësit dhe në rritjen e cilësisë turizmit. Dihet që Durrësi është një qytet bregdetar dhe turizmi pa diskutim që është një nga prioritetet madhore të kësaj qeverie. A ka një plan konkret në këtë fushë? Absolutisht, nëse do flasim për turizmin, unë e thash turizmi është një nga prioritetet më madhore. Durrësi ka një vibër bregdetare të shkëlqyer, të mrekullueshme, ka qenë një nga plazhet më të preferuara në të gjitha kohrat, me përjashtim të këtyre 10 viteve ku urbanizimi i jashtëzakonshëm dhe tejet negativ që i bëri bashkia e Durrësit, plazhit Durrësit, betonizimit që i bëri plazhit Durrësit ka qenë një nga të thoja plazhet më të preferuara. Ne do t'i rikthejmë Durrësit plazhin e humbur, ose atë plazh i cili ka patur emrin më të mirë në këtë vend. Dhe besoj se me investimet që do të bëhen, spari me investimet, do të thënë, në përmirësimin e infrastrukturës totale, në do të thoja projekte që ne kemi për përmirësimin e pra të gjithë rrjetit të kanalizimit të ujrave të ndotura, ndërtimit të gjithë rrugëve lidhëse që bëjnë, dhe me thënë, plazhin e Durrësit me rrugët nacionale, rrugët të cilat ne kemi bërë, por tashmë do të bëjmë dhe unazër e Durrësit, e cila fillon nga Curilat në Kallë dhe vazhdon deri në spital. Kjo është një projekt mjaftëmadhor dhe do t'i japë një zhvillim të jashtëzakonshëm zonës bregdetare, një zonë e cila ka filluar të shfrytëzohet, por nuk është shfrytëzuar në potencialet e saj madhore. Sigurisht Durrësi ka një bregdet, sikurse e tham, dhe tashmë dhe turizmi detar do të jetë një nga prioritetet më të mëdha. Ka filluar ndërtimi i infrastrukturës portuale turistike, pra një projekt ka filluar, domethënë, diku afër Kepit Selitës. Ka dhe projekte të tjera për ndërtimin e porteve turistike dhe kjo do të bëjë rritjen e kapaciteteve për akomodimin e mjeteve rekreative, për të jahteve, pra dhe të mjeteve të tjera, domethënë, turistike. Tashmë jemi dhënë kushtet e përfundimit të ekzistencës së një moratoriumi. Moratoriumi i cili në fakt pati efekte mjaft pozitive. Sot qytetarët shqiptar lëvizin të lirë edhe në sajt të efekteve pozitive që pati ky moratorium në drejtim të luftës që ne kemi bërë kundër trafiqeve, sidomos e trafiqeve njerëzore. Dhe një nga efektet krejtësisht pozitive të këtij moratoriumi sigurisht që është liberalizimi i vizave. Tashmë që ky moratorium nuk është më në fuqi, sigurisht që bregdeti i Durrësit dhe gjithë bregdeti shqiptar do të jetë më i populluar me mjete turistike dhe krijimi i këtyre infrastrukturave portuale është një nga prioritetet tona dhe është, të thoja, një prioritet i cili ka filluar të implementohet. Ne tashmë kemi hartuar krejtësisht kuadrin institucional për ndërtimin e porteve turistike, ka interes të shfaqur nga investitorë të ndryshëm dhe sigurisht krijimi i kësaj klime të mirë institucionale, krijimi i klimës së mirë biznesit që ekziston tërësisht në Shqipëri, ka bërë që të rritet ndjeshëm interesi për ndërtimin e këtyre porteve turistike. Nga ana tjetër, do të thoja që Durrësi është një nga qytetet më të vjetra, është një nga qytetet më të lashta dhe rikonstruksioni dhe i muzeut arkeologjik i cili është një projekt i cili është në implementim e sipër, do të bënte, do të rriste ndjeshëm dhe interesin që turistët huaj do të shfaqnin për të njohur me vlerat e lashta arkeologjike të këtij qyteti mbi 3000 vjeçar. Domethënë, ne u përqendruam tek pikat e forta, domethënë, dhe pak a shumë tek ajo që do bëhet, domethënë. A ka ndonjë gjë që duhet korrigjuar, domethënë, nga mandati i kaluar 4 vjeçar? Sigurisht, në qoftë se punohet, gjithmonë ka vend për të përmirësuar. Absolutisht ka vend për të përmirësuar. Unë mendoj që ne i munduar që atë, sikurse e thash dhe në fillim, ato premtime madhore që kemi bërë qytetarëve shqiptar, që kemi bërë qytetarëve Durrësit t'i realizojmë. Sot qytetarët shqiptar, e tham, janë qytetarë shumë më afër se kur Europës. Janë qytetarë që lëvizin lirshëm. Dhe kjo sigurisht është një arritje e madhe, është një arritje që është bërë në sajt të atyre reformave pozitive që ne kemi ndërmarrë dhe do të thoja finalizimi i këtyre reformave pikërisht ishte dhe liberalizimi i vizave. Ne kemi punuar fuqishëm për marrjen e statusit të vendit kandidat. Dhe doja të ndoshta pikërisht kjo çështje, domethënë tek pas rreth 230 ditësh, opozita përfundimisht pikërisht
Pikërisht, përfundimisht në bazë 200, pra në bazë 2 vjet e 237 ditësh, Zoti Rama më në fund arriti të merte atë vendim i cili qojnë në miratimin e këtyre tre ligjeve. Nuk u vënd në udeshën vetëm 3 minuta për të miratuar këto tre ligje. Dhe për këto 3 minuta në udesh të presin 2 vjet e 237 ditë. Një humbje jashtëzakonisht e madhe kjo për të gjithë qytetarët shqiptarë. Pasi, marrja e statusit të vendit kandidat është shoqëruar me humbje të mëdha të mundësisë që qytetarët shqiptarë, që fermerët shqiptarë, që peshkatarët shqiptarë, që të gjithë, pra do të thoja, ndërmarrjet, industria shqiptare do të përfitonte nga Bashkimi Evropian. Në qoftë se sot një qytetar shqiptar përfiton vetëm 28 euro nga Bashkimi Evropian, një qytetar Maqedonas, pra, ose le të themi parat për frym në Maqedoni janë rreth 3 herë më shumë se sa në Shqipëri. Dhe kjo ka ndodhur pikërisht vetëm nga mosmarrja e statusit të vendit kandidat. Dhe ky është një dëm jashtëzakonisht i madh që Zoti Rami ka bërë çdo qytetar shqiptar. Këtë është këtë gjë duhet t'ia themi qytetarëve shqiptar, se në fakt për 3 vjet ne kemi humbur një shans shumë të madhe. Kemi humbur një mundësi shumë të madhe për të patur një zhvillim edhe më të madh ekonomik. Zotë Metalla, ju e vut theksin pak më parë tek liberalizimi i vizave, më thon. Kemi pasur një premtim këtë ditë nga kryeministri shqiptar që do kemi një liberalizim të vizave me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa mundshme është kjo gjë? Duke patur parasysh edhe deklaratat e ambasadorit amerikan, Arvizu. Unë do t'ju pyesja juve, sa mundshme ishte për qytetarët shqiptar që të besonin në vitin 2005 që ne brenda atij mandati do të bëheshim vend antar i NATO-s. Sa e mundshme ishte për qytetarët shqiptar që të besonin se ne do të bënim liberalizimin e vizave. Sa e mundshme ishte për qytetarët shqiptar të besonin se ne do të ndërtonim rrugën e Kombit. Sa e mundshme ishte për qytetarët shqiptar që ne do të ndërtonim tunelin e Elbasanit. Sa e mundshme ishte për qytetarët shqiptar që në këtë kohë krize ne të rrisnim pagat dhe pensionet. Sa e mundshme ishte për qytetarët shqiptar që të besonin që ne do të ishim një ekonomi që nuk do të binte në recension. Të gjitha këto kanë ndodhur. Të gjitha këto kanë ndodhur sepse kjo qeveri atë që ka premtuar e ka realizuar dhe qytetarët shqiptar këtë gjë e shohin. Sigurisht ne kemi thënë që ne do të punojmë, do të bëjmë të gjitha reformat e duhura për të bërë dhe liberalizimin e vizave me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ne ja premtojmë qytetarëve shqiptar një gjë të tillë, kryeministri shqiptar ja ka premtuar qytetarëve shqiptar një gjë të tillë dhe kryeministri shqiptar nuk ka lënë reform pa bërë, nuk ka lënë reform pa ndërmarrë në interes të qytetarëve shqiptar. Sigurisht ka dhe një favor tjetër shumë të madh. Ka një marrëdhënie shumë të madhe, ka një marrëdhënie historike ndërmjet Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nëse ka vend në Europë i cili është më amerikan dashës, nëse mund të shprehem në këtë mënyrë, sigurisht që është Shqipëria dhe Kosova. Ky është një terren mjaft pozitiv dhe sigurisht dhe me reformat që ne do të ndërmarrim për të përmbushur të gjitha ato kritere dhe kushte që duhen për të qenë një vend, le të themi, i mundshëm për të bërë liberalizimin e vizave me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo qeveri do ta bëj. Do ta bëj sepse është në interes të qytetarëve shqiptar. Qytetarët shqiptar i duan Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sigurisht një barrierë e tillë e cila në një farë mënyrë kufizon dhe këmbimin ndërmjet dy vendeve është një premtim që kjo qeveri ka ndërmarrë për ta hequr. Dhe ne do ta heqim këtë barrierë që ekziston tashmë ndërmjet këtyre dy vendeve për të rritur, për të patur një shkëmbim më të madh ndërmjet njerëzve, madhrave, ideve e kështu me radhë. Domethënë, do të ndashta pak tek problematika përse përket Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ju tashmë dini që ka 4 anëtarë aty dhe është e pamundur për të marrë vendime me shumicë të cilësuar, domethënë. A ka menduar Partia Demokratike ndonjë zgjidhje lidhje me këtë? Unë mendoj që problematika që ka lindur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, në qoftë se do të kthehemi pak në memorie, nuk është një problematikë re. Është një problematikë e cila unë do të thoja para çdo zgjedhje, Zoti Rama, duke filluar që nga viti 2007, në të gjitha zgjedhjet e radhës ka krijuar problematika të ngjashme. Në qoftë se në vitin 2007 zgjedhjet ishin parashikuar të mbaheshin në tetor të vitit 2006, u shtyn disa muaj pikërisht për një gjë të ngjashme. Zoti Rama bllokoi KQZ-n, Zoti Rama kërkoi ndryshim të kodit zgjedhor e kështu me radhë. Ne i dhamë Zotit Rama të drejtën të hartonte kodin zgjedhor dhe kodi zgjedhor u hartua sipas të gjitha propozimeve të Zotit Rama. E përsëri ai vazhdoi të denonconte zgjedhjet si zgjedhje jo të rregullta. Vimë zgjedhjet e vitit 2009, e njëjta histori. Filloi me historinë e regjistrit elektronik, me historinë e kartave e kështu me radhë. Zoti Rama
ka një problem të madh. Zoti Rama ka frikë nga zgjedhjet. Ka frikë nga zgjedhjet sepse në të gjitha rastet Zoti Rama nuk ka fituar asnjë palë zgjedhje. Është një humbës serial, sigurisht që do të vazhdojë të humbasë në këto zgjedhje dhe për të paraprirë humbjes së tij, padyshim që kërkon të ngrejë një alibi të radhës. A mendoni se kjo situatë alibia e radhës është, shiko, unë i humbas zgjedhjet se këta kanë një komision qendror të zgjedhjeve i cili është i përbërë vetëm me parlamentarë të mazhorancës. Unë do të thoja, sigurisht do të ishte shumë më mirë që ne të kishim një proces zgjedhor me një komision qendror i cili të ishte i plotësuar në bazë të kërkesave të kodit zgjedhor. Ne kemi kërkuar një gjë të tillë, kemi kërkuar që të ruan ato balanca që janë përcaktuar në mënyrë shumë të qartë, shumë eksplicite në nenet përkatëse të kodit zgjedhor, por nga ana e opozitës është kërkuar që të krijohesh një mazhorancë jo legjitime nga ana e tyre. Dhe pikrisht për këtë gjë ato tërhoqën komisionerët e tyre për të thënë që shiko, këta po e mbajnë komisionin qendror të zgjedhjeve dhe po i bëjnë zgjedhjet vetëm me një komision të njëjtë. Kjo nuk është e drejtë. Megjithatë komisioni qendror i zgjedhjeve nuk është ai që bën zgjedhjet. Zgjedhjet fillohen pra që nga baza. Kemi komisionet qendrore, kemi komisionet zonale dhe gjithçka përfundon aty. Komisioni qendror është thjesht për të shikuar, për të parë, le të themi, për të menaxhuar pra procesin dhe në rast se do të kishte parregullsi apo do të kishte ankimime, do të merrte vendimet përkatëse. Në këtë rast, në rast një deklarat nga Jonathan Moore, do të thonë, drejtori i Departamentit Amerikan të Shtetit për Evropën Jugendore, ku thotë që kompetencat mund të kalojnë edhe kolegjit zgjedhor. Sigurisht, kjo është e parashikuar edhe në kodin zgjedhor. Si pikrisht këtë desha të them. E thashë në fillim, ne do të dëshironim të kishim zgjedhje me një komision qendror të plotësuar me të gjithë anëtarët sikurse e parashikon ligji dhe me ato balanca politike sikurse e parashikon ligji. Në kushte kur Partia Socialiste dhe opozita nuk ka këtë vullnet, kërkon të ngrej alibira pa filluar zgjedhjet, për të paraprirë humbjes së radhës, kjo është punë e tyre. Ligji parashikon dhe zgjidhjet. Dhe sigurisht kolegji zgjedhor ka të gjithë tagrin për të marrë vendime dhe në këtë kontekst nuk ka asnjë boshllëk dhe asnjë vakum ligjor. Pra ligji i ka mbyllur shtigjet për të krijuar alibira të tjera. Ndaj un përsëri rastin të them atyre, prap janë kohë le të plotësojnë ato vende që kanë atje dhe të vazhdoj puna ashtu siç duhet, pa krijuar probleme dhe tensione të panevojshme për këtë proces zgjedhor. Ky do të ishte mesazhi im dhe për opozitën. Premtimet që vijnë nga kampi djath, është edhe hapje 250.000 vende të punës, domethënë, si do realizohet kjo? Absolutisht, një nga premtimet tona madhore është hapja 250.000 vendeve të punës. Në mandatin e kaluar ne premtuam qytetarëve shqiptar që ne do të hapnim 160.000 vende pune dhe ne e bëm këtë. Jo vetëm e bëm, por e të kaluam hapën 200.000 vende pune. Ky është një realitet dhe në fakt sot janë hapur aktualisht 200.000 vende pune. Ne besojmë, kemi të gjithë argumentat tonë për t'i premtuar qytetarëve shqiptarë që punësimi është një nga çështjet më prioritare të kësaj mazhorance dhe ne do të realizojmë. Po, ne do të hapim 250.000 vende pune. Këtë do ta bëjmë sepse ne tashmë kemi krijuar një klim të jashtëzakonshme shumë pozitive biznesi. Fakti që në Shqipëri investimet e huaja direkte janë trefishuar. Pra në qoftë se në kohën e qeverisë socialiste këto investime shkonin 300 deri në 360 miliard, milion dollar në vit, në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike këto investime për disa vite me radhazi kanë kaluar mbi 1.1 miliard apo 1.2 apo 1.3 miliard dollar në vit. Ne në 4 vitet që do vinë, në sajt të kësaj klime jashtëzakonisht të mirë që kemi krijuar për biznesin, të reformave që janë ndërmarrë, presim që këto investime të shkojnë deri në 16 miliard dollar. Dhe ky është një, do thoja, është një parashikim krejtësisht i bazuar në të gjitha parametrat ekonomik që ne kemi, në të gjithë reformat ekonomike që ne kemi dhe në të gjithë interesin që është shfaqur sot nga investitorët e huaj për të investuar në Shqipëri. Taksa e sheshtë, e cila sot po diskutohet mjaft gjerësisht nga analistët e ndryshëm dhe që në fakt po goditet në mënyrë sistematike nga ana e opozitës, e cila në fakt po të vëshre në momentet e fundit ka filluar të tërhiqet dhe ka filluar të vi në logjikën e taksës së sheshtë, pra në shumë raste
thonë, shiko, ne nuk po e godasim taksën e sheshtë, jemi aty, dhe më thënë, ato parashikimet apo ato, le themi, premtimet e tyre për taksën progresive, sigurisht që u rëzuan, ranë poshtë, dhe edhe një herë, taksa e sheshtë, absolutisht ka qenë leva e Arkimedit për ekonominë shqiptare. Ka qenë, do të thoja, një nga reformat më sukseshme. Mos harrojmë, ka qenë edhe vetë fondi monetar ndërkombëtar, ka qenë banka botërore, që e kanë quajtur taksën e sheshtë si një nga arritjet e ekonomisë shqiptare. Në një rast, FMN-ja i kujtonte Greqisë dhe i thoshte, shikoni shembullin e suksesshëm të taksës së sheshtë në Shqipëri. Dhe ky është një fakt. Pra taksa e sheshtë ka qenë një nga, do thoja, promotorët, një nga incentivat më të mira të rritjes ekonomike në Shqipëri. Dhe le të shikojmë çfarë thot krau tjetër, çfarë thot opozita për sa i përket sistemit të taksimit. Zoti Rama del dhe thotë që 95% e shqiptarve nuk do të paguajnë taksa. Më fal. Si do të punojë ekonomia shqiptare kur 95% e shqiptarve e bizneseve nuk do të paguajnë taksa? Pra, ai kërkon që vetëm 5% e bizneseve të paguajnë taksa. Dhe sigurisht që i bie të jenë vetëm bizneset e mëdha. Bizneset e mëdha janë punëdhënësit më të mëdhej. Nëse ti do të rrisësh atyre taksimin, do të thotë që ti do t'i kufizosh këta në kapacitetet e tyre financiare. Do t'i shtrëngosh dhe ata për të ruajtur normën e tyre të fitimit, për të ruajtur parametrat e tyre, le të themi ekonomik, çfarë do të bëjnë? Do të shkurtojnë vendet e punës, do të ulin pagat, pra në fund të fundit i humbur është direkt qytetari shqiptar me sistemin e taksimit të Zotit Rama. Ndërkohë që me taksën e sheshtë, sigurisht që rritet mundësia për të investuar, taksimi është i pranueshëm, është ulur në mënyrë të jashtëzakonshme informaliteti, njëkohësisht dhe masat e tjera shtesje ne kemi ndërmarrë. Pra, pa kohë parë ne miratuam në kuvendin e Shqipërisë një masë tjetër e cila përjashtonte nga tatimi mbi fitimin të gjithë punonjësit që kanë paga 9-300.000 lekë të vjetra. Vetëm me këtë masë kanë përfituar direkt mbi 220.000 punëmarrës shqiptar. Nuk është masë e vogël, është një masë e cila ndikon në rritjen e të ardhurave direkt të qytetarëve shqiptar, por njëkohësisht edhe punëdhënësve i krijon mundësinë për të rritur kapacitetet e tyre, për të shtuar punojësit e tyre në firmat e tyre të biznesi. Ne kemi përjashtuar të gjithë makinerit nga taksimi. Në qoftë se një ndërmarrje kërkon të rrisë kapacitetet, të importoj makineri për të investuar pra në vend, të gjitha makinerit janë të përjashtuara nga TVSH-ja. Njëkohësisht, përsa i përket të rinjve, dhe një nga masat dhe një nga premtimet më të mëdha për punësimin, sigurisht i përket brezit të ri. Në qoftë se ne kemi thënë, do jenë 250.000 vende pune që do të krijohen, nga këto 150.000 vende pune do të jenë për rinin. Dhe ky është një premtim mjaft solem i kësaj majorance. Dhe ne do të realizojmë të. Çfarë kemi thënë ne për të rinjtë? Ne kemi thënë që çdo punëdhënës i cili merr të rinj në punë, në 3 vitet e para përjashtohet nga taksat. Ne kemi thënë, çdo emigrant që vjen, kthehet në Shqipëri dhe kërkon të hap një biznes, në 5 vitet e para do të jetë përjashtuar nga taksat. Dhe nuk është një mas, nuk është një incentive vogël kjo. Po të shikojmë sot, se çfarë po ndodh në vendet përreth. Sot kemi Greqinë, ku ne kemi afro 600.000 shqiptarë që jetojnë dhe punojnë atje. Po të shikojmë Italinë, dhe atje kemi, dhe me thënë, qindra e mira qytetarë shqiptarë që punojnë, apo vëndet e tjera. Një piesë e madhe e tyre janë pre e krizës ekonomike. Një piesë e madhe e tyre me zipo e përbalojnë një tesën atje, dhe porrinë në nivelin e mbijetesës. Dhe një piesë e tyre kanë menduar dhe kanë filluar të kthehen në këtë vënd. Këthimi i tyre në këtë vënd, s'pari të regon që ky vënd ka një ekonomi të shëndosh. Ka një ekonomi e cila, unë nuk them se është krejtësisht e paprekur nga efektet e krizës ekonomike, por është e shëndosh, është në parametrat ekonomik krejtësisht e shëndosh. Dhe këta qytetarë shqiptarë kanë vendosur të rikthehen në këtë vend. Dhe një pjesë e tyre sigurisht që duan dhe të hapin bizneset e tyre, për t'i ndihmuar, për t'i stimuluar, për t'i lehtësuar riintegrimin e tyre në vend, sigurisht që ne kemi marrë këtë masë pra lehtësimin dhe përjashtimin e tyre për 5 vitet e para nga sistemi taksimit. Është një masë jo e vogël dhe që nxit punësimin. Bujqësia,
Bujësia është një nga sektorët që do të gjeneroj punësim të jashtëzakonshëm. Dhe ne i kemi premtuar fermerëve shqiptarë që do të trefishojmë grandet dhe investimet në bujësi. Sigurisht, ne miratuam tre ligjet, do marrim dhe statusin e vendit kandidat. Dhe përveç asaj që ne i kemi premtuar qytetarëve shqiptarë, pra përveç trefishimit të granteve nga ana e qeverisë, do të kemi dhe ndihmë dhe financim nga Bashkimi Evropian, pasi sektori i bujqësisë, sektori i peshkimit dhe sektorët e tjerë janë sektorë të cilët janë sektor prioritar, janë sektor të cilët janë në fokusin e investimeve të Bashkimit Evropian. Turizmi, patjetër që do të jetë një sektor i cili do të njohë zhvillim të mëtejshëm. Përmirësimi total, pra vazhdimi i përmirësimit total të infrastrukturës. Përmirësimi cilësisë së ujrave. Furnizimi 24 orë me ujë të pishëm. Bërja të gjithë sistemit të kanalizimit të ujrave të ndotura, e gjitha me radhë sigurisht që rrisin cilësinë e jetës në qytetin e Durrësit dhe në gjithë qarkun e Durrësit. Padyshim, kjo do të ndikojë në rritjen e turizmit. Dhe rritja e turizmit do të shoqërohet me rritjen e kapaciteteve të hoteleve, restoranteve dhe të gjithë zinxhirit të shërbimeve. Dhe këto padyshim që do të marrin të rinë në punë, do marrin pra do të shtojnë kapacitetet e tyre të punësimit dhe kush do të jenë profituesit më të parë, sigurisht qytetarët e Durrësit, të rinjtë e Durrësit e kështu me radhë. Ndaj dhe ne, jo pa qëllim, kemi thënë që në këto 251 vende pune, 151 vende pune do t'i përkasin të rive. Ne po punojmë shumë dhe për rritjen e kapaciteteve të formimit profesional në qarkun e Durrësit. Pse po e bëjmë këtë? Qarku i Durrësit është një nga qarqet më të industrializuara. Po të shikojmë, Durrësi ka një port, turizmi është këtu, bujësia është këtu, po ta shikosh pra dhe flas në aspektin makro, në aspektin e gjithë qarkut, absolutisht po, kemi një industri shumë të zhvilluar të fasoneve, dhe të gjitha këto industri kërkojnë punonjës të rinj, së pari, dhe së dyti punonjës që tjenë të kualifikuar. Dhe pikrisht për këtë qëllim, ne po investojmë fuqishëm në rritjen e kapaciteteve profesional, në rritjen e arsimimit profesional dhe përveç dy shkollave profesionale që ekzistojnë sot, arsimimi profesional do të jetë një nga prioritetet më të mëdha. Mos harrojmë që Durrësi është shndërruar në një qytet universitar. Sot ka një kampus universitar, pra ka një universitet dhe së shpejti pritet që të hapet kampusi i ri universitar dhe do të rritet dhe numri i studentëve në këtë qytet. Pa diskutim dhe profesionet e ndryshme do të jenë pjesë atakuar dukshëm nga opozita. Opozita nuk ka lënë gjë pa atakuar në këtë vend. Nuk ka lënë gjë pa atakuar nga ato që ka thënë majoranca. E me gjithë atakimin e opozitës, ne i kemi bërë gjërat tona. I kemi bërë jo se duam, jo se ne i kemi bërë këto gjëra sepse ja kemi premtuar qytetarëve shqiptar. Dhe ne për ne qytetari është i pari. Ne çdo gjë e bëjmë për qytetarët shqiptar. Dhe realisht të gjitha këto gjëra i kemi realizuar dhe këto premtime që po themi në mënyrën më të padiskutueshme ne do të realizojmë, sepse kanë qenë premtime të bazuara. Dhe sigurisht qytetarët e Durrësit, qytetarët e Shijakut, qytetarët e Krujës, qytetarët e gjithë Shqipërisë kanë të gjithë të drejtën e Zotit për t'i besuar kësaj mashkërace, sepse deri më sot ato premtime që i ka bërë i ka realizuar. Një premtim tjetër që vjen nga kampi opozitar është edhe shërbimi shëndetësor falas. Si komentoni, do të thonë, të lloj premtimi? Unë besoj nëse ka reform, do të thoja përsëri, mjaft pozitive është edhe reforma që ne kemi bërë në sistemin e shëndetësisë. Në sistemin e shëndetësisë ne kemi bërë investime të jashtëzakonshme. Sot Durrësi ka një spital i cili është nga më të mirët në të gjithë vendin. Sot ne kemi ndërtuar, do të thoja, disa qendra shëndetësore, kemi ndërtuar qendra të tjera ambulatore për të afruar shërbimin shëndetësor tek çdo qytetar. Për të afruar shërbimin shëndetësor tek çdo banor. Është drejtuar nga latja juaj, LSI. A i ka përmbushur objektivat në 4 vitet e kaluara? Unë do të thoja që pavarësisht se shërbimi shëndetësor është drejtuar nga aleat, ka patur disa politika të caktuara dhe këto politika në tërsinë e tyre janë implementuar. Dhe jo pa qëllim thash që një nga politikat e rëndësishme ka qenë ofrimi i shërbimit shëndetësor tek qytetari. Dhe për këtë qëllim ne kemi bërë një ngritjen e një rrjeti të qendrave shëndetësore në çdo fshat. Sot po të shkosh në të gjithë fshatrat e zonës, në komunat që kemi në përreth, nuk po flas për qytetin,
kudo ka qendra shëndetësore, me personel të kualifikuar dhe shërbime shtatje. Dhe kjo sigurisht ka bërë që qytetarët shqiptar, të gjithë banorët e qarkut Durrësit të kenë një shërbim shëndetësor të kualifikuar dhe non-stop pra pranë tyre. Edhe sot qytetarët shqiptar në pjesën më të madhe të tyre shërbimit shëndetësor e kanë, nuk është se e kanë me pagesë, e kanë falas. Në gjithë qendrat shëndetësore publike shërbimi ofrohet falas. Nuk është se po thotë ndonjë gjë të re, zoti Rama. Sigurisht, ne kemi bërë dhe një ligj për sigurimet shëndetësore, çka disa individëve të cilët preferojnë të paguajnë më shumë do të thoja siguracion shëndetësor, mund të marrë një shërbim shëndetësor më të kualifikuar në qendra të tjera, pra qoftë publike, qoftë dhe jo publike. Nëse preferon të marrë një shërbim në një spital jo publik, sigurisht, sigurimet shëndetësore parashikojnë që të paguajnë atë pjesë të shpenzimeve të parashikuara nga sigurimet shëndetësore dhe pjesën tjetër qytetari do ta paguajë dhe më thënë në mënyrë suplementare. Ndërsa shërbimi në të gjitha spitalet publike dihet që është falas. Pra nuk ka thënë ndonjë gjë të re zoti Rama në këtë aspekt. Metalla, për ta konkluduar këtë bisedë që bëmë bashkë, pyetja e fundit, pse duhet ju votojnë qytetarët Durrësak? Unë besoj është një pyetje shumë interesante kjo. Pse duhet të na votojnë qytetarët shqiptarë? Unë besoj se qytetarët shqiptarë duhet votojnë Partinë Demokratike. Duhet votojnë të forcë e cila e ndryshoj këtë vënd. Duhet të votojnë të forcë e cila të gjitha premtimet e dhëna i kam bajtur. Duhet të votojnë të forcë e cila vazhdimisht punoj për përmirësimin e infrastrukturës këti vëndi. Duhet të votojnë të forcë për ndryshimin e imazhit që i ka bërë këti vëndi edhe në arenën ndërkombëtare. Duhet të votojnë të forcë e cila e bëri që Shqipëria të jetë pothuajse në dyert e Evropës. Do të kishim hyrë dhe brenda në qoftë se zoti Rama nuk do të kishte ndjekur atë politikë bllokuese për 8 vite me radhë. Në mandatin e kaluar filluan me bilbila, në këtë mandat vazhduan me grevat e urisë. Pra, unë besoj se qytetarët shqiptar kanë parë se cila ka qenë forca politike e cila ka punuar për qytetarët shqiptar. Ka punuar për qytetarët shqiptar për t'ia bërë jetën më të mirë qytetarët shqiptar. Sot qytetarët shqiptar ecin në rrugë më të mira. Sot qytetarët shqiptar shkojnë në spitale të rikonstruktuara. Sot qytetarët shqiptar i çojnë fëmijët e tyre në shkolla të ndërtuara, të reja dhe të rikonstruktuara. Sot qytetarët shqiptar lëvizin të lirë në të gjithë Evropën. Sot qytetarët shqiptar ndjehen krenar që janë shqiptar. Nuk kanë më nevojë të mbajnë rradhë nëpër ambasada. Nuk kanë më nevojë të paguajnë për të ikur jashtë shtetit. I kanë pra kjo majorancë bëri të mundur që qytetarët shqiptar të ndjehen krenar, të ndjehen europian, ashtu sikurse i takon të ndjehen. Dhe ne i premtojmë qytetarëve shqiptar se në mandatin e ardhshëm qytetarët shqiptar do të jenë pjesë e Bashkimit Evropian. Do të jenë pra qytetar të ndjehen vërtet qytetar evropian. Ne i kemi premtuar hapjen e 250.000 vendeve të punës dhe ne këtë gjë do ta bëjmë. Do ta bëjmë sepse ashtu si kur se kemi realizuar çdo premtim të mbajtur dhe kjo është një premtim solemn. Vetëm dy projekte madhore do t'i përmendja në këtë moment, cilët garantojnë punësimin e mëse 50.000 qytetarëve shqiptar dhe janë projekte të cilat kanë filluar implementimi. Kemi projektet e kaskadës së Alpeve, kemi projektet e ndërtimit të hidrocentralit në kaskadën e Devollit, kemi projektet e hidrocentraleve në kaskadën e Osumit, Vjosës e kështu me radhë. Pra ka me dhjetra e dhjetra hidrocentrale të rinj që po ndërtohen në këtë vend dhe ky është pra një nga projektet më madhore. Shqipëria po kthehet pak nga pak, po bëhet pak nga pak një fuqi energjetike në këtë rajon. Nga një vend kur qytetarët shqiptar i iknin dritat dhe mendonin kur do na vinë dritat, rrinin me orë të tëra, në zona rurale kanë ndonjur dhe me ditë të tëra pa drita, sot nuk është më problemi i energjisë elektrike. U bë realitet. Sot qytetarët shqiptar, në qoftë se dikur vuanin për furnizimin me ujë, sot është katërfishuar furnizimi i tyre me ujë. Dhe brenda 2 viteve, i gjithë qarku i Durrësit do të jetë i furnizuar 24 orë me ujë të pishëm. Këto janë premtime që ne ja kemi bërë. Sot kemi një projekt tjetër madhor, është projekti TAP. Projekti TAP i cili është pothuajse në fazën fillestare të implementimit. Një projekt i cili në Shqipëri do të hedhë mbi 2 miliard dollar, do të punësoj mbi 20.000 veta në mënyrë direkte. Por të mos harrojmë,
që në strategjinë tonë energjetike gazifikimi i vendit është një projekt tjetër madhor dhe ky është një projekt i cili spari do të ndihmoj në le të themi përmirësimin e konsumit të energjisë në vend dhe nga ana tjetër do të punësoj një numër mjaft të madh të qytetarëve shqiptar. Janë të gjitha këto projekte të realizueshme. Unë besoj se ky vend do të jetë një vend i artë për të gjithë investitorët e huaj, për këtë klimë mjaft të mirë biznesi që ne kemi krijuar dhe kjo është një garanci mjaft e madhe për rritjen e punësimit në këtë vend. Të mos harrojmë, nëse në vitin 2005 ky vend përmendesh në të gjithë headline-et, në të gjithë kryeartikujt e gazetave europiane apo botërore, si një nga vendet ku kishte trafik, kishte le të themi trafik të qenieve njerëzore, trafik të armëve apo të lëndëve narkotike, sot po të hapësh sajtet e ndryshme, po të shikosh revistat e ndryshme, Shqipëria është një nga vendet i cili rekomandohet si një nga destinacionet më të preferuara turistike. Është në atë që quhet top 10. Pra, është një nga 10 vendet më të rekomanduara për qytetarët europian dhe më gjerë. Pra, për të gjitha këto, unë besoj se qytetarët shqiptar kanë të gjithë të drejtën të na besojnë, kanë pra të gjithë të drejtën të na votojnë dhe të kenë besimin maksimal që ne këto premtime që i kemi dhënë do t'ja realizojmë dhe qytetarët shqiptar besojnë se din të bëjnë dallimin ndërmjet ndryshimit, ndërmjet zhvillimit të këtij vendi dhe bllokimit që i ka bërë majoranca qytetarëve shqiptar. 23 qershori unë besoj se do të jetë dita kur Zoti Rama do të marrë përgjigjen e madhe për të gjitha ato dëm që i ka bërë qytetarëve shqiptar, për të gjitha ato bllokim që i ka bërë qytetarëve shqiptar. Ndaj dhe unë jam tepër optimist që qytetarët shqiptar do ta votojnë sërish të majorancë. Do të thau, falenderoj që ishe pjesë e Këmbëvështrim. Faleminderit juve. Të nderuar të shikues, ky është Këmbëvështrim për sot, bashkë me emisionet e tjera.